sa fitojnë njerëzit, shoqëria, në të përditshmen e punës time dhe të qeverisë sonë, e cila nuk diskutohet, është largësqeni më e mira e mundshme, por pa tjetër që është më e mira që kemi pasur dhe që mund të kemi në këtë fazë, se shikojmë çfarë bëhet me ofertat e tjera. Nësel Aliu thotë, Herakliti thoshte se nuk kalohet dy herë një i lumë, por Berisha beson se mund ta bëj, ma dhe të sfidoj gravitetin që për të rejsh me gjithë fuqin, do të të rejsh dhe lullin, po përpunojnë për ramën, për padashin nga epshi, pa kontroluar për përsi mund të arktoni, duke shikuar, jo, nuk arktohet mund duke shikuar se si ndukin pupjat njëri tjetër, se këtu s'ka mas gjë për të arktuar. Këtu është e domosdoshme që të gjithë bëjnë diçka për paqe dhe për urtësi, për normalitet. Dhe kjo ndarje e thellë, kjo përçarje që i pari për plaku e ka mishëruar që është ditë në parë si një mjet për t'i përçarë dhe sunduar shqiptarët dhe që i dyti, pra, pasarësi i marë me dorë dhe i vendosur aty si hija e plakut, e ka vazhduar përsëri si një instrument thjesht politik për çfarë sundo, fatmirësisht pa arritur kur më të sundoj, siç i pari arriti në dy momente, duhet parë me sytë hapur në gjithë shqiptarë. Gjithë shqiptarë dhe sotëm, gjithë njerëzit e zakonshëm të vendit, gjithë njerëzit që punojnë, që e mbajnë familjen e tyre me punë, që aspirojnë për fëmijët e tyre, duhet të shohin që nuk mundet të jenë kontributor në ushqimin e këtij gjaku të prishur të politikës të ndarjes mes komunistëve, antikomunistëve, partizanëve, ballistëve, atyre dhe nesh, sepse jemi shumë të vegjël për të qenë të ndarë në këtë farfeje. Dhe në fundit, këtu nuk bëhet fjalë për një luftë ideologjike.